Përshëndetje të dashur miq të Vizion. Jemi rikthyer sërish në sezonin e ri në Vizion Plus. Bashk do të jemi deri në orën 19, ku do ju sjellim rrëfime, intervista si dhe eventet më të bujshme të momentit. Ju ftoj të ndjekim intervistën ekskluzive me senatorin e New Yorkut Martin Golden, si dhe këshilltarin e tij shqiptar Marko Kepi. Senator Martin Golden ka lindur më 22 shtator 1950. Është një politikan amerikan nga Brooklyn i New Yorkut, që nga viti 2002 është antar i Senatit të shtetit të New Yorkut. Ai radhitet si një nga ligjvënësit më me ndikim në qytetin dhe shtetin e New Yorkut. Golden është autori mbi 75 ligjeve, më së shumti në fushën e sigurisë publike, uljes së taksave, zhvillimit ekonomik, si dhe çështje me ndikim të lartë qytetar. I njohur si një ndër mbështetësit e flaktë të Trump, ai ka një mendim të tij për zgjedhjet në Amerikë. Ja si shprehet ai për këtë. I think that the people of this great nation wanted to change. They wanted to change what's going on in Washington, D.C. They wanted to change the ultimate results of taxes and regulations that are impacting businesses and less jobs. And we need more jobs. And I think this election is a significant direction in redirecting what's been going on in Washington, D.C. for the past 20 years. More jobs will come out of this. Less regulation will come out of this. A stronger United States will come out of this. And even though the UN did a crazy resolution this past week, you will see that corrected as well. Për shkak të dominimit demokrat në New York, republikanët nuk kanë pasur shumicën që nga vitet 50, por kjo nuk ndodh në zonën e senatorit Martin Golden. So out of 8.5 million people, almost 9 million people, you have 2 elected Republicans, one in Brooklyn, one in Staten Island. So there is a difference in trying to work and to make things work possibly for this president. And my district won. My district was the one in the city of New York that made a difference in the Trump campaign, and Staten Island as well. Elektorati në zonën e senatorit është multietnik, kundër të tjerë ka edhe shqiptar. Një ndihmës e madhe për fushatën e senatorit Golden është edhe një shqiptar. Ai quhet Marko Kepi dhe senatori amerikan e vlerëson kontributin e tij. It's important that I represent a large community, and in my large community I have many Muslim Palestinians that live right outside this very door. I have a large Jewish population, Hasidic, Sephardic, and Russian Jewish. I have a large Irish, Italian, and a large Asian community as well. So I also have a large Albanian community that is growing. And Marko not only works within my Italian and within my Albanian community, but he works across the board. And we're able to produce a real office that's able to get things done for education, for transportation, for jobs. And that's why Marko has been a tremendous success for me, and he's a tremendous success also for the Albanian community. Pjesë e punës përditshme këtu punoj për senatorin Martin Golden, që përfaqëson shtetin e New Yorkut. Është senatori republikan dhe ne angazhimi jonë në fushatën për Donald Trump ka qenë që ne të sigurojmë fitoren në zonën që ky senator përfaqëson. Marko Kepi, lindur në Shkodër dhe rritur në New York, aktualisht president dhe themelues i organizatës patriotike Rrënjët Shqiptare në New York që nga viti 2009. Ka mbaruar studimet e larta në Universitetin John Jay në Manhattan për shkenca politike dhe media të lirë dhe ka mbaruar master për ekzekutiv të lartë.
Ai ka qenë një ndër aktivistët më të denj politik të Partisë Republikane, mbështetës i senatorit Marty Golden. Marko, një ndër shqiptarët më të famshëm që ka kontribuar dhe vazhdon të kontribuojnë për çështjen shqiptare në diasporë. Atëherë shoqata filloi në vitin 2008 dhe filloi në paradën e imigrantëve. Pra aty ne ishim studenta shqiptar dhe doshim që të bashkohemi diku si shqiptar, pra pa dallim krahinash, pa dallim feje, pa dallim partijet. Në komunitetin tonë mungote një organizat që i bashkote pothuajse gjithë komunitetin shqiptar, sepse çdo organizat ishte organizat krahinore. Dhe aty filloi ideja e organizatës dhe aty ne gjithë bashku me studentat që ishim menduam për që të vëmë një emër që i bashkon gjithë shqiptarët, pra aty vendosme për emrin Rënjë Shqiptare. Dhe vazhdimi i organizatës filloi me paradën shqiptare dhe pastaj u bashkuan edhe aktivitetet të reja si pikniqe, festivale arti, festivale për fëmijë, duke ndihmuar shkolla shqipe dhe evenimente të tjera patriotike këtu në diasporë. Suksesit më të mëdha të organizatës tonë Rënjë Shqiptare ka qenë sepse ne kemi arritur të bashkojmë rinin shqiptare, po gjithashtu të bashkojmë edhe komunitetin në tërësi, pa një dallim krahinit ose shqiptar që janë lindë rinë në Amerikë, i kemi dhënë një arsye dhe një shkak pse të vinë tek ne. Dhe me punën që ne kemi bërë nëpërmjet paradës shqiptare, duke ringjallur pothuajse atë patriotizmin që i mungohet shqiptarëve të rinj këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne besojmë sepse e kemi bërë të mundën që shqiptarët që janë lehtë në Amerikë të kenë prapë ndjenja për Shqipërinë, që shumë prej tyre nuk janë kanë asnjëherë në Shqipëri, dhe i kemi bërë pothuajse një lidhje me Shqipërinë nga evenimentet tona. Për mendimin tim ky është suksesi më i madh që ato mos të harrojnë sepse edhe ato kanë rënë shqiptar dhe i përkasin Shqipërisë. Objektiva e jon kryesore është për brezin e ri shqiptar që lind dhe rritet në Amerikë, që mos harrojnë sepse janë shqiptar, që mos asimilohen dhe të bëjnë amerikanë siç kanë humbur shumë kombe këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sidomos kombi italian, irlandez, që nuk kanë asnjë lloj lidhje me tokën e prindve tyre. Pra, kjo është puna më e madhe për ne që këto shqiptarë që lindën rritin këtu në Amerikë, gjithsesi të japin një kontribut sa do të vogël për Shqipërinë dhe mos harrojnë se nga vijnë dhe nga janë rënjët e tyre. Për mendimin tim është më thjesht të zgjellesh si politikan në Shtetet Bashkuara të Amerikës se sa është në Shqipëri, sepse në Shqipëri duhet të shkosh si mas kryetarit partisë, nëse ai ta jep aprovimin apo jo, ndërsa këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës mund të shkosh te kryetari dhe ai mund të thonë po ose jo. Nëse ai thotë jo dhe ti prapë ke dëshirë që të bësh pjesë e politikës amerikane, atëherë mund të garosh nëpër garat e partisë dhe mbas garat e partive nëse deri fitues, mund të hellësh kandidaturën e përgjithshme. Shqiptarët në Amerikë, për mendimin tim, kanë arritur shumë gjëra që në botë mund të kenë se ëndra për shumë shqiptar. Pra kemi shumë titull si puna Fadil Berishës, si Toni Dovolanit, Eliza Dushku, Gjodi Uguari dhe shumë të tjerë që kanë arritë majat në industritë e tyre dhe pa pasur nevojë të mshehin se nga ata vijnë, pra me krenari që janë shqiptar dhe gjithsesi kanë arritur dhe janë pothuajse ambasador për këtë kombin shqiptar me suksesin e tyre. Senatori Golden përpjes tek ajo pjesë e republikanëve që mbështet figurën e Donald Trump. Ja si shprehet ai për presidentin e detyrë të Amerikës. I see that we have a very responsible man, a businessman, a man that brings a lot of common sense and a lot of business sense to the White House and to this nation and to nations around the world. The Cardinal of New York did not support Donald Trump in his building of the wall along the Mexican border and the United States border, but yet he will partake in the inauguration of Donald Trump. Donald Trump will reach in and work with all the people around this world and around this nation to make sure that all people are included so that we can have a better nation and a better world at the end of the day. Donald Trump, për te i parashikimeve, arriti të dilte fitues në përballjen e tij me Hillary Clinton. Sipas senatorit Martin Golden, kjo nuk ishte as pak rastësore. I believe that Hillary Clinton did not talk to the people, she talked at the people. She only went to a number of states and did not reach in to the working class people.
Donald Trump was able to reach across the working class people, show where we've lost jobs state by state and throughout this nation, and showed how he can turn around and break these regulations down and how he can improve this nation in being able to increase jobs and give respectability back to these people and to their communities. And I believe that's the reason Donald Trump was elected the President of the United States. People wanted change. Too much taxes, too much regulation, and no jobs. They were fed up. And we've seen this happen in England, we've seen it happen across the world. People across the world are fed up and they want change. And this is the change you're going to start to see, not only here, but in Europe and other locations. Marrëdhëniet e Amerikës me Shqipërinë kanë qenë gjithmonë të mira me të gjithë presidentët e mëparshëm. Po gjatë presidencës Trump, si do të jenë marrëdhëniet sipas Golden? Dhe çfarë mendimi ka senatori për vendin tonë? Well, I've visited a number of nations around the world, and I've yet to be to Albania. But I'd like to visit Albania, and hopefully in the near future I do get that opportunity to work with my state and bring my state to Albania so that we can somehow work in economic development and creating jobs not only in Albania, but creating jobs here in this state and bringing jobs to this state from Albania, from the different companies that are moving in and out and around the Albanian state. I believe that the future of this great nation depends on all our different nations. Albania is a strong nation. Albania has gone through some of the toughest times in American history. We're only a baby compared to the history of the Albanian communities. So we want to be able to make a difference, and we will in the future, working together, closely together, to make sure that we build a good, solid relationship with nations around the world. Well, the United States has always been a friend, not only to Israel and to other countries, but to Albania as well, a very good friend as well. So we plan to keep that relationship. Atëherë një ndër aktivitetet më të mëdha që kemi bërë ne si organizata jon është kënë shtatoria Nën Terezës, që u vendos në Brooklyn, dhe aty morën pjesë gjithë shqiptar nga gjithë besimet dhe kontribuan të gjithë për statuin Nën Terezës, dhe aty kishin derën që mori pjesë dhe presidenti i Shqipërisë, zotri Bujar Nishani, dhe bërë një bujë në gjithë mediat lokale këtu në New York, që shqiptarët dhuruan shtatorin Nën Terezës zonës të Brooklyn. For the Albanians around the world, it is important that that you continue to flourish. And here in America and here in Brooklyn, we are flourishing, the Albanian community. And we could see that when we put Mother Teresa, the statue of Mother Teresa at St. Athanasius, where thousands of people showed up. And Monsignor Casada, a great priest, and was joined by many priests and many in the Albanian community as we blessed that beautiful statue. And that beautiful statue stands out on Bay Parkway. And today many Albanians, not just Catholics, Muslim and non-practicing, come and pray to Mother Teresa, because Mother Teresa was not only a great saint that came from Albania, went to India, and made a difference. And she didn't care what your religion was, she didn't care what your color was, but she helped those, the poor, that need it the most. She is truly a great saint, and that is something that we will always pride ourselves in, is Mother Teresa and the greatness that your nation has been able to do in presenting that great saint and having that great saint do the great work that she's done.